na ka shty familja që të punojmë në minier, se nuk është zanat i lehtë puna e minatorit, është një punë shumë e rëndë me sfida, me rreziqe të ndryshme. Profesioni i minatorit është një profesion, ashtu të them, një ndër më të vështirat që mundën me ekzistu, duke llogarit rrezikshmërinë e lartë, ajri i ndotur, lagështia e madhe e ajrit, punishtet, vend gërmimet janë ka të rrezikshme shumë, që domethënë aty pritet çdo moment një diçka, tash plus janë ato makinat e rana që punojnë me dizel, edhe ato e bojnë veten, kështu që është puna shumë e rëndë. Koha e lirë për një minator, besoj që jo veç për mua si minator, veç për gjithë minatorët është e kufizuar. Gjum punë ma shumë s'kem. Unë jam 17 antar, jam 7 fëmijë. 7 fëmijë, 6 nipe e mesa. Shumë është e vërtet që viti më i rëndë edhe ne si punëtor, si minatorë kemi hetuar. Domethënë një herë ka qenë ajo mungesa e licencës, domethënë na ka munguar eksplozive, na I kemi duart e lidhura kur s'kemi eksploziv. E tjera sfida, amortizimi I mjeteve, donacione ndryshme s'kem pe I qeverie, pe I çka po dijone që ngjallet Trepçat, riparohet Trepçat, bëhet një zhvillim ekonomik më I mirë I Kosovës. Ta përmeni një thënjet një fshatarit tim, çdo fjalë që thej ke me I më do I loshk. Edhe unë po them me I më do I loshk, po presëm ditë më të mira, po ai my dijon, ajo shpresa jone shkon shumë e gjatë. Jam skeptik se në vitin 2016 do të përmirësohet diçka. Për fat keq që ky vit filloi gjithçka mbrapsht. Dhe për fat keq që u përmbyll pa arritjen e objektiveve të cilat kanë qenë synim edhe janë si menaxhment, po edhe punëtorëve, po edhe pritjet të qytetarëve të shumë, sepse e shohin si një mundësi perspektive për pozitiv të zhvillim. Sfidat të cilat ka kaluar Trepça e përcaktojnë si vitin më të rëndë, vit të mbijetesës, dhe kjo mbijetesë ka qenë veç fal angazhimit të jashtëzakonshëm të minatorëve dhe kursimeve të shumta të cilat kemi bërë, sepse do të vinim në një situatë që me të vërtetë Trepça të ketë reflektime jashtëzakonisht negative në çdo aspekt. Kredo këto sfida u te kaluan me një shpresë dhe me një mesazh për institucionet qendrore që duhet t'i bëj shumë të qartë se statusi I pakjarrit Trepçës nuk doron aspektin kohor. Dhe në aspektin kohor jemi në një emergjencë jashtëzakonshme për me ardhur te ajo kthesë shumë pozitive që pritet me reflektuar zhvillim dhe me realizuar shpresat e qytetarëve për pozitiv të zhvillim. Mundësitë reale ekzistojnë, posedimin e resursit e kemi, kështu që me shpresën se përmbyllim një vit shumë të rëndë, kemi ardhur në një situatë kur tani më do të reflektojnë edhe institucionet qendrore dhe ne si Trepçë do të marrim obligime zhvillimore dhe të reflektojmë interes për vendin. Institucionet qendrore do të merren me Trepçë. Mirë, po ne nuk kemi nevojë ta presim momentin e fundit me imponimet e përshpejtimit dhe tension kohës së dy veprime, por me njëherë tash të dilet me një vizion zhvillimor I cili do të sqarohet me një listë të veçantë për Trepçën dhe të japë zhvillimi. Ky vit është I pa mundësi të prolongimit, sepse po them edhe njëherë deri në nëntor, nëse nuk bëhet diçka, atëherë gjithçka shkon në procedurë likidimi.